për thoqin, për sham, do të shkona në hok, e munojnë pak, e njëjtë pastaj dilken protest me mbrojtë të qëkën. Ata njerëz që kanë luftu, duhet me emër dhe mbiemrin me i regjistru. Këta që kanë folë kundër QK-s, për mu këtë janë tradhtarë, edhe të vendit, edhe të kombit, edhe të flamurit. A pajtuesh? Kuj puna këtu, mos më do me nalu rolin e... Dhe ishtë është ti herën kalum emnin e thamen, herë për njonën. Shtë është ti spikujtu e temë. Jo, unë ja di me këtë. Po e di, kush ka thonë për QK-n po jo në emision janë ato. Cili është për kundër QK-n? Vazhdojmë të pyetjat e sadriste. Cile e tu ja bramën, unë ja bëj bëllë kryes. Po është kryesori tyre. Kush është ai kryesori tyre? Do të më njoft ta kryesori. Orbria? Orbria? Po. Çka ka thonë Orbi? Orbi, kur flet për thoqin e për këtë sene, nuk ka bre kjo mirë bre, mu qu me fol kundër QK-s bre. Bre sa pas na ky e kanë. Po jo mo që ki videon e ki në internet e ki. Jo, videon ti. Për vesh po, në internet e ki. Prandaj, ai se fol kundër QK-s. Ato do të më vron guj, me nere. Çu të vaj edhe shukë ta. Kush do të qoftë ai? Jo, ajo video është live. Do të guj, kush fol. S'kem nevojë me të kjo temë, unë po them ajo është. Leti, po kë më not me ftjell me. Jo, me ftjell unë kërkej pyetja ime është. Lëvizja e Deçanit apo do bën jashtë shtetit për me deklaracion. Çka kanë me bë? Ta vesh me një pyetje. Çka keni me bë për 28 nëntor? A keni ndaj aktivitet bacan vetë? Kena grand ora 12 kush do më ardh, kena një koktel me festuar. Me bira e kështu? Me bira me raki. Se edhe ju zëni kisha marr. Kena dashur dhive për këta, nëse dyn. Jo, po për mua është nënçmë me marr pjesë ato të bime. Pse? Unë po kërkoj për ty diçka më të madhe me bu për vendin. Të parët e tyre që ka thonë vetë katolik, ata kanë lobu, ata janë vra. Kush për shembull? Po i ki për shembull po janë përsekutuar e ki hoçka të Prishtinën e. Këta janë konflikë, këta kanë qenë bashkë sa dre. Këta janë veç zhurmaxhi. Janë zhurmaxhi këtë i kim penzion. Unë po pyes që 3 herë. A ka bo lëvizja e Deçanit një skem qysh me njoft Vatikani Kosovën, ky më thot s'ka nevojë na jena. A ka bon ai ftes për me njoft Vatikani Kosovën? Fal pasat gjë. Atë në sheft. Vesh kur ta binza për. Vesh kur ka në sheft a? Vesh kur kemi na po aty. Vatikan. Ai një ju Vatikani televizje. Po pyetje more po. Po dai, po pyetje. Kjo është pyetje unë. Po është po duam i kallzu këtina. Sa është kompetent. Pani mu kallzo. Kallzoj kur dolën. Shkon ta prish punën, kjo po do. Ky shkon të prish punën. Ku? Vatikan shkon të prish punën. Për me po sa prish punën ja? Po çim gab. Pastaj me. Okej, po vaj. Po. Apo në kallzon ti mua, kush u zon pe lëviz Deçanit, lëviz për rikthim, shqiptaria, kufet orbit, kush u zon me neve kundra shtetit ose këto organizata terroriste. Kush u zon? Pe ju e u zonin me plot. O zonë me pirë për doraj Yzdri Selimi, o zonë 2 vllazët Gashin Fush Kosovë, o zonë ata aty doshtë me menu Badocin, o liru si me kusht shkaj pe këtu i drejt shkaj e vron atje në Siri, u vron. Dhe me thonë, kretë hajnit, kretë tradhtit, kretë terrorizmin e dalin pe xhamijave. Asë jes dur për lëviz Deçanit, asë dur për lëviz për rikthim, as dur për kufitor. Në rregull. Okej. Hadi kallzoma ne amën ti. Cili dur për ne. Ledhis në të përgjigjem. Është i korruptum, cili është i tradhtum, cili e shit interesat kombëtare. Hadi kallzona cili. Po, hajde po. Fal. Unë ti numëroj. Mas pari antarët e televizës së Deçanit kur e kanë bërë fillimisht takimin e kopshëm, për shembull atje në Deçan që nuk i kanë liu me mbajtje për një soll madh. I kopshëm si spelona ju me kollot. Jo më me kollot, po ka do tash përgjigjna. Pse do? Po, ja, pse. Këta janë domethënë televizë që nuk janë faktor e para. Unë kam kërkuar edhe për pritërimve. Nëse vërtet këta janë praktikues të kësaj feje, këta duhet me pas kujdes dhe përgjegjësi për flamurin që po e bartin. Lëvizja e Deçanit, njerë kanë thonë lëvizja për me e sulmu fenë islame. Tani ka thonë për neve në armeq, edhe Serbia edhe islamistat. Tani s'dete që me bu, lëvizja për i këthim. Kanë qitë të një falë degzimi aty. Unë them shumë qartë. Këtu është përgjegjës do të Gjergji, që këmë thonë prej fillimit. Se do vjen momenti, jo tash që po pyet, do plasëm mas 3 viteve, 5 viteve, 70 viteve. Çfarë do ndodhë nëse dikush prej tyre del që ka marrë ndonjë fond nga Serbia, ose nga ndonjë çark tjetër, nga ndonjë lëvizje tjetër për me destabilizu gjendjen, sepse forma dhe esenca që paraqesin këta lëvizje të Deçanit, se janë të rrezikuar nga islamistat, nga fundamentalistat, nga terroristat, po e bojnë qatë mesazhe ka pos Artemia sa vite. Nuk janë këta të rrezikuar për muslimave.
Askush nuk e nol gjonin mi thon ose me kërsnu, ose me shoh, ose me fy. Kërkush në rrugë. Valloj as që e njohin tyve. Si intereso kërkonja. Ai do me fal drejkën, shkon e fal, nuk intereso ku shkon gjoni. Gjoni nuk ka qenë as musliman praktikues edhe para se me pranu fen katolike. Edhe vet ka thonë që në mision, unë s'jam katolик veç kum hi çaty për çështje kombëtare. Po. Po çështje kom thon. Po tham apet. Unë tash kaj them gjonit, edhe atyre që besojnë gjonit, se nëse ke kalu dhe e bu gjon, vallaj kur se bu më shqiptar se unë. Asnjëherë. Kur se bu më shqiptar se unë. Për këtë qëllim, ata që duhen të bu katolik, shkojnë e pranojnë fen edhe praktikojnë. Këta ishe për çdo ditë në për mediume, duke duke fol fjalë fyse, linçuese për kon, për xhallarët, në një, për xhamiat të ndërtohen në dy. Për raste që kanë ndodhur më herët, po nuk është përgjes as hoxha fehem, as ai tjetri nëse urzon dikush duke bërë spionazh ose andej. Ti në Evropë ki plot katolik, ki njerëz që nxën shteti, nuk ti kategorizon si fe. Filan fisteku, u kry puna. Nuk ki nevojë, edhe pak më i përmene 50 milion ka shku atje, po mas po na jena 250.000 shqiptarë që janë në Zvicër, 400.000, 500.000 në Gjermani, po këta janë duke ndërtu shtetin bashkë me çata qytetarë. Çka jeti kundër nëse jetojnë muslimanë në Evropë? Kur vetë zonja Merkel. Unë s'jam kundër ata vetë Evropa po do mi largue. Se 40 milion po rrin si qorrat, pimojnë si qorrat apo merr vesh ti. Edhe pidha vendonë fëmijën 13 vjet. Peshtyn plakën metro me kom, po bjehun e bus ploka. Po çeta ti përgjigjna, këtina. Fëmijë 13 vjet, burrit 55 vjet për dhënën. Sadre. Një rast, 2 rast, 3 rast, 5. Po kena po si rast në tjera. Falvesh pak. Edhe katolik bre koplot të tyne që bënën rastin e mbytën, po kërkush nuk e përmend se katolik. Falvesh pak. Evropa, Amerika, Australia dhe Kanada. Nëse nuk i nolin këta, na kena me Evropa para. Po kush janë këta? Para juve. Po kush para ju? Unë jam vllojti në kamp. Ti nëse mu fshe armik. Kadal. Ti jetu e nëzit ju i një duke nëzit urrejtje fetare. Ta po thënë, brother muslim, këtë botën, ku konë muslimanjen vllazën. Apo qëtë? Qashtu është? Edhe ju katolikët thoni, na katolikët jena vllazën. Cilin minoriteti i ka mbron qëtashtë? A shkalit, a gorant, a kanë i ka përfatësën të ishtë? Una? Ti. Unë ju marrë me folë tu për qështën 28 dhjetor dhe për lëbimin. As nuk ju marrë në cilësin me folë. Ti qëtashtë si vllazën musliman, si i kena në Kosovë, i kena Ashkalit, Garant, Egyptian, Rom. Bosnjakt. Shqip. Ja, po mëse ashtë se edhe të kishterë kena sërbë, ti shta shqapë shqapë. Kadal, në në Shqip po fuli. Po qka, a i kiti vlonin një sërbë kishterë? Vllazët musliman, po thënë, këtë botën janë një, edhe kam vlla. Po ti a i ki vlonin një sërbë? Unë nuk i kam krishtan këtë botës vllazën. Nuk i kam këtë... A i ki italionin vlonë? Jo, se kam vlonë. Sadre, apo veç pak ti përgjinja të pyetja që e boni, njerëzit që janë prek në lufta në lindjen e mesme, ne dim shumë që ka ndodhur për 9/11. Edhe gjatë rrugtimit tim që pota prej Tushis për në Malezi andej, qëlloi aty një gjermane, e tha, çka mendon tha për ta që kanë orë kallabllak Gjermani? Thash, rregulloni shtetin, mos shitni më armatim atje. Mos shitni më armatim ja shkatru Irakun, e Sirin, e